Ata vinë në këtë edicion të festivalit të folklorit Anadrimia e Hon me pika të zgjedhura artistike dhe ne jemi të gëzuar që me festivalin e tyre krijojnë imazhin e të sisë shqiptare. Pikat që do të prezentojnë janë Makesainin Rushtezi, këngë Dërveni a kapella dhe grupi, Melodi me Kavall, luajnë Shefket Latifi dhe Zeqilia Xhiu. Këndojnë dy gubuqe, interpretën grupi. Ta ndjepin grupin Dufla. Oh.